Konsumi për të i normale si rrymës elektrike në këto ditë që vendi është kapluar nga nxehti afrikan, rrëzoi sistemin energjetik në Shqipëri për të paktën 30 minuta, në pamundësi për të përballuar një volum të tillë shpenzimi. Linja e interkoneksionit me Greqinë ra, tha zyrtarisht OST, dhe përpasoi u shkëput energjia në të gjithë vendin. Më pas ka vijuar me efekt zinxhir në vende të tjera, Malizi, Kroaci, Bosnjë dhe Hercegovinë. Po ashtu në një njoftim paraprak, OST thot se defekti është identifikuar edhe në linjën e Prizrenit. Shqipëria, Kroacia, Malizi, Bosnja dhe Hercegovina janë në ndikimin e valës së temperaturave ekstreme, ku së fundi janë shënuar ditët më të nxehta, në termometrin që arrin deri në 41 gradë Celsius. Në efektin e temperaturave të ferrit, qytetarët kanë përdorur në masë kondicionere pajisje të tjera elektroshtëpiake, një konsumim i lartë energjie që linjat e transmetimit nuk e kanë përballuar dot. Shenjat e blokautit për më shumë se 30 minuta në Shqipëri u dhanë edhe gjatë ditës së enjte, kur u shënuan luhatje të vazhdueshme të tensionit dhe goditja finale u dha të premten pak pas mesdite. Edhe këtë blokauti i paraprin luhatje të forta tensioni që mund të kenë sjellë dëme të mëdha në pajisjet elektroshtëpiake, ndërsa në disa qytete u raportua edhe për persona të bllokuar në ashensor për shkak të ndërprerjes së rrymës elektrike. Shqipëria ka dy linja interkoneksioni 400 kV me Greqinë, dy me Podgoricën dhe dy me Kosovën. Ngarkesa e madhe në rrjet dhe temperaturat e larta bën që linjat të bien. Autoritetet në Malë të Zi dhe vendet fqinje bëjnë sërish thirrje që konsumatorët të mos ngarkojnë rrjetin në mënyrë që të mos rrezikohet të shkaktohen ndërprerje të reja, ndërkohë nga Ministria e Energjisë në Shqipëri ende nuk ka një reagim.